Mishra Dëngjallja, sot kemi ardhur në fshatin Tudas, jemi rreth 1 orë gjysmë larg Voskopojës. Në fakt sot kaluam përmes një rruge të vështirë, prisë së vërtetës vetëm foristratat e bëjnë të mundur të vish dhe të arrish në këtë vend. Në fakt qëllimi i kësaj ardhje son në këtë vend, pra në këtë fshat që quhet Tudas, është pikërisht për të parë, për të mësuar dhe për të bërë të ditur dhe të njohur për të gjithë ju miq të Radios Ngjallja kishën e Shëntriadës këtu në fshatin Tudas. Në fakt është një kishë hershme, e ndërtuar rreth shekullit të 14 nga një familje më të mëdha arbërore, siç ishte dhe familja Muzaka. Pikërisht këtu ka një histori mjaft interesante dhe gjithashtu për arkitekturën e kësaj kishe dhe të tjera gjëra si këto, do të flasim sot në këtë emision të veçantë, udhëtim nëpër kishat e hershme të Shqipërisë me mikun e Radioson, me historianin doktor Thomas Shkira. Në fakt, sapo mbritëm këtu pas asaj rrugë të gjatë dhe shumë të lodhshme të mundimshme dhe të jetë amortizuar dhe falenderojmë edhe Ferdinandin i cili na solli deri këtu me foristradën e tij, ndaluam pikërisht këtu për të pirë pak ujë të ftohtë dhe më njëherë na bëri përshtypje edhe shkrimi që gjetëm këtu, një mishkrim i cili na thotë se kjo pjesë e udhës së vjetër të karvaneve Berat Korç dhe kjo çezmë mundësuan nga zonja Eralda Baze, e cila në romanin e saj Zambaku i Kanionit shkruan për të dhe për kishën e Shëntriadës. Dhe thot këtu njësi administrative Lekas 20 maj 2023. Pra shikojmë që ky vend këtu ka qenë një vend ku pushonin karvanet që udhëtonin nga Berati, që dhe shkonin drejt Korçës apo ndalonin në Voskopoj dhe gjithashtu shkonin edhe deri në Vitkuq. Pra ka qenë një lidhje organike pikrisht nëpërmjet kësaj rrugëve të karvaneve nëpërmjet të cilave kryhej dhe tregtia e asaj kohe. Në fakt kjo ka qenë një nga kishat e cila është restauruar së fundi, sigurisht që edhe kisha ortodokse ka bërë pjesën e saj sepse nëpërmjet kryepiskopit ka ofruar edhe donacion pikrisht për të restauruar këtë kishë e cila nga jashtë duket në gjendje shumë të mirë. Por për të mësuar më tepër rreth historikut të saj, rreth familjes që ndërtoi këtë pikërisht të kishë në shekullin e 14, kjo kishë bizantine ndër të rrallat që gjendet në Shqipëri, do të më njëherë do takohemi me mikun e Radioson, me historianin Thomas Shkira. Na ndiqni. Pavarësisht të vështirësisë rrugës që erdhëm deri këtu, Thoma, besoj se ja vlen për të parë këtë kishë bizantine, për të treguar që ky vend ka qenë një pjesë integrale perandorisë bizantine, por gjithashtu dhe fakti dhe dëshmia edhe gjetja këtyre kishave, vendodhja këtyre kishave, të cilat i rezistuan edhe kohës edhe stuhive që kaloi ky vend, na bën që të ne vërtet të pretendojmë të themi që po, realisht ne kemi qenë pjesë integrale perandorisë bizantine. Normalisht, por për sa i përket kishës, ekzistojnë në disa të dhëna të cilat janë të pakta. Kisha, siç dihet, është ndërtuar në shekullin e 14, pra në shekullit bizantin, nga gjyshja e Kirana, siç quhet ndryshe, ose zonja Ana e derës së Muzakajve, nëse do ta quajmë në këtë mënyrë. Dhe sipas gojdhënës dhe sipas një traditë të vendasve, vetë Muzakajt kanë pasur origjinën e tyre nga kjo zonë, domethënë duke përfshirë Oparin dhe fshatrat e tjera të kësaj zone. Dhe ajo e ndërtoi këtë kishë kaq të bukur për nipin e saj, për Teodor Muzakën e parë, që sipas historiografisë ai është vrarë në betejën e Fush Kosovës në vitin 1389. Në luftën kundër pushtuesve osmanë. Po, ishte një aleancë e krishterë ku pjesëmarrësit në luftë ishin nga disa vende të Ballkanit dhe njëkohësisht nga vendet arbërore ishin vetë
Teodor Muzaka, i cili shkoi me disa mijë ushtar të tjerë për të luftuar në atë vend. Por pak më pas do themi edhe një version tjetër, po qëllimi është që kjo kishë kaq e bukur që është ndërtuar këtu, jo vetëm në vendin piktoresk, por lidhet pikërisht me dëshirën e një njeriu të ngritur të asaj kohe, sepse duhet të marrim parasysh që Muzakajt në histori përmenden për herë të parë nga Aleksia Komnena në veprën e saj Aleksiada, ku e përmend në vitin 1090 dhe thotë që një nga komandantët krau i djathtë i Aleksit të parë Komnen të të jatit të saj, perandori i Konstantinopolis, ishte vetë një Muzak që ishte pranë tij. Dhe më pas vijojnë me Muzakat e tjerë dhe arrim deri tek më i dëgjuari që është Andrea i dytë Muzaka, që kishte tre fëmijë dhe njëri prej tyre ishte vetë Teodor Muzaka, i cili mendohet që është varosur pranë kësaj kishe. Dhe qëllimi që është ndërtuar kjo kishë nga zonja Ana, nga gjyshja e tij, ishte për të varosur nipin e vet, i cili ishte vrarë ose ishte martirizuar në fushën e betejës. Kjo në fakt, ky vend tu ka qenë edhe një vend ku kalonin karvanët nga Berati, pa, drejt Korçës apo drejt Voskopojës, Vithkuqës, pra ishte një lidhje, një nyje rëndësishme e tregtare, domethënë, ndoshta shërben dhe kjo kishë edhe për njerëzit kur ktheheshin, kalonin, edhe luteshin, faleshin, adhuronin Perëndinë e tyre. Natyrisht që siç dihet, aty ku janë kishat, aty ka kryer aktivitetin komunitar shpirtëror vetë antarët e asaj bashkësie në rastin tonë të krishterë ortodokse, siç ka funksionuar kjo kishë. Dhe natyrisht, siç e përmendët dhe ju, si një nyje, një rrugë kryesore, sepse këtu kalonte rruga Voskopoj e njohur Berat. Dhe duke marrë parasysh që fillimisht Muzakajt e kishin të kufizuar pushtetin e tyre politik. Dhe, por në rastin e Andreas së dytë Muzakë, që ka jetuar në shekullin e 14, ai ka marrë titullin despot. Dhe titulli despot në periudhën bizantine ishte i dyti në radhë pas perandorit. Do më thënë pushteti politik. Natyrisht që marrëdhënit politike të tyre, edhe duke u përplasur, qoftë me Anjouinën, qoftë edhe me të tjerë familje princërore të arbërore të asaj kohe, kanë ndikuar, por që kjo kishë këtu ka shërbyer si një vend më së miri edhe për marrëdhënien shpirtërore të tyre. Dhe njëkohësisht, duke marrë parasysh në qoftë se këtë e ndiqnin edhe perandorët, por njëkohësisht edhe vetë këto familje arbërore, natyrisht edhe njerëzit e tjerë që ishin më të thjeshtë ose nga ku edhe në raste të vështira ose të betejave menin edhe ushtarët për të sakrifikuar edhe për të korur fitoret e tyre aq sa kanë bërë, e bënin edhe duke respektuar edhe duke nderuar këto kisha që ata vetë ndërtonin. Vetë Andrea i dytë despot Muzaka e zjeroi ndikimin e tij jo vetëm në këto zona, por nisi të kishte ndikimin e tij në zonat e Beratit, Skraparit, Tomoricës, Kulcyrës, Përmetit dhe së fundmi e çoi deri në Kostur, duke përfshirë edhe zonën e Devollit. Domethënë, nëse do shikojmë këto arterie të rrugëve, edhe vetë vendin këtu që në vendlindje të vet ose në zonën e origjinës ata ndërtojnë për të prehur më pas, sepse u ndërtua më pas kisha, vetë një pasardhës i tyre, si në rastin e Teodorit Muzaka, tregon që ata kishin ndikim. Megjithatë, mund të them që vetë dëshira për të ndërtuar kisha, nuk është se kjo është e vetmja kisha është e ndërtuar nga Muzakajt. Vetë despoti Andrea i dytë Muzaka kishte tre djemë, Gjinin, Teodorin dhe Stojanin. Teodor Muzaka kishte pushtetin e tij në zonën e Beratit dhe në zonën ku ndodhemi ne tani. Ndërsa
zonën e Devollit dhe zonën e Kosturit e kishte djali tjetër Stojani. Në fakt, këta dy të fundit, Teodori dhe Stojani, ndërtojnë në një nga 70 kishat bizantine që ekzistojnë sot në zonën e Kosturit. Dhe mbishkrimi tregon që këta të dy si Muzaka ndërtojnë këtë kishë, dy vjet më pas, në vitin 1384, ndron jetë Stojani dhe ngelet vetëm Muzaka që u vra pastaj sipas versionit në 1389 në betejën e Fushë Kosovës. Megjithatë, mund të shtoj si një fakt interesant që kam gjetur informacionin në enciklopedinë fetaro-etike, ku përmendet se vetë Gjon Muzaka, për këtë Gjon Muzak, sepse ekzistojnë edhe disa Gjon Muzak që vijuan më pas, ai ndoshta pas betejës së Fushë Kosovës ndoshta nuk është vrarë, por ai figuron se është bërë murk dhe ka ndruar emrin duke u thëritur Zakaria dhe pasi ka vdekur. Ai nuk ka vdekur, nuk ka vdekur në fushë të betejës, por si duket ai ka qenë një moment reflektimi dhe është veçuar në manastir dhe pasi ka ndruar jetë aty, ai ka kaluar dhe ndoshta familjarët e vet dhe gjyshja e vet e mori dhe e varosi pranë kësaj kishe për ta nderuar nipin e vet. E përmendëm thoma që është një kishë bizantine, po mund të ndalemi pak më tepër për arkitekturën e kësaj kishe. Kjo është një kishë kryqi brenda shkruar me kupol, që është përsosur dhe që i është vendosur kupola në fillimisht në Konstantinopoj, që janë ndërtuar kisha të këtij tipi për herë të parë në shekullin e 9, me kupol dhe që në territorin e Shqipërisë kemi kisha dhe në arealin balkanik kemi kisha të këtij tipi që kanë vijuar dhe kanë nisur që prej shekullit të 11 dhe kanë vijuar dhe në periudhën bizantine edhe në periudhën pas bizantine. Meqense kemi një kishë të këtij tipi kryqi brenda shkruar me kupol, është i njëjti tip që është ndërtuar edhe në kishën e Shëmërisë në Apolloni. Rastësisht është e njëjta strukturë. Është e njëjta hapësirë vëllimore brenda dhe është e ngjashme me atë. Tani ndoshta mbështetëset e jashtme që janë për të fuqizuar ose për të mbështetur, por në formë, në dimensione së është e njëjta, por ama në formë është e njëjta kishë. Dhe kjo kishë, lloj kishe konsiderohet si arkitekturë konstantinopolite. Do më thënë që ndërtoheshe në qytet. Duke menduar që me qënë se kjo arkitekturë ishte përsosur dhe ndërtohej masivisht në qytet si kulmi i arkitekturës bizantine, sepse ishte një gjë e re për sytë e të krishterëve dhe për të konceptuar edhe teologjinë e cila përcillej edhe nëpërmjet pikturave dhe ikonografisë që ishte në të, sepse u deshën, në qofse do të vendoseshim, merrnim kupolën dhe do të ndryshonte hapësira e brendshme, do reflektohej dhe do vendoseshin edhe skena për të mbushur hapësirën e brendshme të kishën, që edhe ato kishin një kuptim dhe donin të përcillnin një mesazh të gjithë ata që e kundronin ose që ndodheshin brenda në kishë. Dhe në këtë rast mund të themi që kjo kishë që është e tipit më të arritur bizantin, fatmirësisht ka erdhur deri në ditët tona dhe që qëndron dhe ka karakteristikë sepse është ndërtuar nga një familje princërore. Perandorët e tjerë kishin traditë edhe perandorët bizantin që të ndërtonin kisha atëre kur fitonin betejë ose ndërtonin kisha edhe në vende të largëta dhe në vende të largëta nga qendra, nga kryeqendra e nga Konstantinopolja që e bënin për interesat e banorëve që i kishin nën shtetas të perandorisë së tyre dhe që siç ka ndodhur dhe në rastin e Apollonisë në Pojan të Fierit si me rastin e Shëmërisë që përmendëm, siç ka ndodhur edhe në Shën Trinia që është në Berat, se edhe kjo është kishë që mban emrin e Shën Triadës ose Shën Trinisë siç e thrasim ndryshe. Dhe kemi dhe kishën e Vllahernës që dhe ajo lidhet me një fitore pas një betejë dhe që kemi këtitorët, i kemi
dhe të perandorët. Do më thënë, historiku i kësaj kishe dhe rasti që një familje princërore e krishterë ortodokse, bizantine, ndërton një kish, sish të ishte e ndërtuar në kryeqytet ku ishin dhe kushtet dhe mundësit dhe metropoli i madh, për të arritur një kishë që të ishte një stolin në fund të fundit dhe që t'i shërbente njeriut dhe historis, të arri që të bëhet edhe në këtë vend kaq të lartë, malor, piktoresk dhe që arrin që ta kundrojë syrin njeriut. Fakti që ne kemi një tradit, që jo vetëm kemi ndërtimin e një kishe, po e kemi edhe të zbukuruar, sepse dhe kjo kishë mbart akoma vlerat të rëndësishme të ikonografisë të periudës së vetë. Po dhe po ta shikojmë nga ana e jashme, vetë dekori dhe ndërthurja ndërtimore e tullës edhe gurit, jep jo vetëm një bukuri dhe një qëllim që të pëlqejë syrin që e sheh, por ama është edhe për të amortizuar tronditjet e tërmeteve dhe për t'i dhënë jetë gjatësi këtyre ndërtimeve që ishin speciale në këtë rast, dhe që normalisht ishin shumë të kushtueshme dhe normalisht do duheshin edhe për shkallën e vështirësisë të këtij vendi edhe më tepër mundim për t'i realizuar. Dhe duke qenë në këtë kuadër, kuptojmë që ky vend me ndikimet e veta edhe me pushtetin politik që mund të kenë ndikuar edhe më tepër, vetë antarët edhe nga familjet e mëdha, siç ishte edhe rasti i Muzakave, ishin të përfshirë në besimin. Dhe aq më tepër, jo vetëm që ishin të gatshëm të jepnin jetën dhe të luftonin nëpër betejë për pronën e vet, edhe për të ruajtur besën e tyre, por ishte edhe njëkohësisht të gatshëm edhe të përkushtoheshin në radhët murgjërore. Do më thënë, ata nuk ishin thjesht njërës të pushtetëshëm politik që mund të shfrytëzonin stresat. Naturisht që ata kishin një raport politik me në thonjë zavartësit e tyre. Por ama fakti që ata ishin kaq të përkushtuar dhe që ishin shembull në, si në rastin e Teodor Muzakës, në qofë se do të jetë i vërtetueshëm fakti që ai u bë murk, pavarësisht se e përmend Enciklopedia Fetare Otike, kjo tregon që këtu kemi të bëjmë me një familje të madhe që ishte e ndërgjegjësuar për veprimtarinë dhe për aspektin e kultivimit shpirtëror të vetë. Toma, në fakt për familjen Muzaka ka shumë dhe historiografia edhe shqiptare ka plot informacione që na tregojnë për madhështinë, për këtë udhëheqje të ndritur që ka pra në zonat ku ata kishin sundimin e tyre, por që e rëndësishme është të themi pak edhe për sot, le të ndalim pak të takthejm të kish, pra e cila ka qëndruar për gjatë 7 shekujve. Pra nga, po të themi për 7 shekuj, për 700 vjet kjo kish gjendet ende në këmbë. Kanë kaluar shumë situata, kanë kaluar pushtues, kanë kaluar shkatërime të mëdha. Sërish kjo kish gjendet sot e ngritur, duke na treguar jo vetëm për historinë e lavdishme që ka pasur ky vend, por gjithashtu dhe ne brezat e sotë për të na kuptuar, për të na kujtuar që ky besim dhe kjo tradit, kjo besë që ne kemi, pa tjetër që është një bekim nga Perëndia që e kemi dhe vazhdojmë, ne kemi mundësinë sot, mas 700 vitesh, pasardhës dhe tyre të vim dhe t'i nderojmë, të vim këtu dhe t'i lutem i Zotit, Perëndi Zotit Krisht. Të themi cila është rëndësia në kohët e sotme, për ne si besimtarë, për ne si shoqëri, për ne si popull, çfarë vlere kanë këto kisha të mrekullueshme që gjende? Fatmirësisht, kjo vepër që është e referuar nga një burim historik i rëndësishëm i Gjon Muzakës, që është një tjetër antar i familjes Muzaka, që në vitin 1510 boton një vepër për gjenealogjinë e Muzakave dhe ku kishin zotërimet e tyre, dhe ai na jep në veprën e tij na jepen të gjitha të dhënat se ku varroseshin Muzakajt, për sa i përkiste kjo kishës si të parët e tyre, po edhe njëkohësisht edhe zotërimet e tyre, po edhe dëshirën se si donin që ta qeverisin. Në qoftë se këto kisha kanë ndihmuar natyrisht që edhe në menaxhimin e atyre kohëve ose në kohën e pushtimit, natyrisht edhe në kohët e sotme kanë të njëjtin mesazh,
përcjellje të fuqizimit të besës dhe natyrisht që kur të krishterët shikojnë një monument i cili është shekullor dhe që të çon në periudha të tjera të krishtera, atëherë ndihet edhe më i prirur dhe më i nxitur për të qenë edhe më koshient, po dhe për të përqafuar edhe për të përjetuar mesazhin e krishterit që jepet jo vetëm në formën e arkitekturës që është në formë kryqi, po edhe vetë kupola që në teologjinë bizantine, edhe në artin bizantin, është vetë prezenca e Perëndisë që mbështjell dhe gjithë ansambli piktorik tregon një mikrokosmos që është në kishë brenda, ku është radhët e njerëzve dhe radhët e shenjtorëve dhe Perëndia, për makrokosmosin që është gjithë krijimi që është i ndërtuar dhe që përfshin të gjitha në të. Dhe përqafohen këto mesazhe nga këta të krishterë. Dhe natyrisht që edhe impakti që ka kjo kishë përmbushet edhe sot nga ata që afrohen me dëshirë dhe që nga ana artistike, natyrisht dhe fatmirësisht në periudhën e kaluar komuniste, kjo kishë u shpall monument kulture. Duke marrë statusin e një kishe monument kulture, atëre duhej që shteti i asaj kohe, po dhe shteti pas viteve 90, të krijonte kushtet e duhura për ta mirëmbajtur edhe për ta ruajtur, ose dhe për ta bërë edhe më të aksesueshme për njerëzit edhe për të krijuar infrastrukturën e duhur. Dhe para disa vitesh, gjendja e kësaj kishe ishte alarmante. Kishin rënë të gjitha muret anësorë dhe ishte bërë një pirk, piramidë e gjithë kisha, dhe të gjitha ishin për tokë. Dhe këtu kanë erdhur punëtorët të cilët ishin edhe nga drejtoria e monumenteve të kulturës, por që kishin një fond nga kisha ortodokse, të cilët mundësuan që ata të vinin këtu dhe të menin gurët e rënë dhe t'i vendosin, përveç se nuk kishte rënë kubatura e brendshme që ishin edhe pjesët e afreskeve që janë të dëmtuara masivisht, por ka pjesët të cilat tregojnë për sosmërinë ikonografike dhe mesazhet që të programit ikonografik që përcillet ose që mbart aty. Dhe pasi i ngritën gurët dhe i vendosën, bën të mundur që kjo të marrë formën siç ishte që kur u ndërtua vetë dhe të jepet një jetëgjatësi këtij monumenti. Po ta shikojmë edhe tani me sy të lirë. Ekzistojnë edhe pjesë të cilat janë dëmtuar. Ja, unë shkova pak nga pjesa e apsidës. Janë disa gurë të lëvizur në fund të murit të gurit që është i arkosur. Dhe që ajo dhjetë edhe një shkas që mund të lëvizin dhe gurët e tjere që janë nga sipër dhe të ketë pas disa vitesh një dëmtim për sëri. Edhe në pjesa e perëndimore, në qofë se e shikojmë nga ana balore, shikojmë çatinë që ka një defekt që kanë lëvizur disa rasa guri. Me gjitha të, kjo kishë në gjendjen që është në gjendje shumë të mirë dhe që është një monument që duhet vlerësuar nga të gjithë dhe nga të gjitha palët e interesit, me qëllim që sa më tepër jo vetëm të promovohet, po edhe të bëhet edhe një qendër turistike dhe kultivimi fetar për të ardhur këtu edhe në ditën e shëndrinisë që bëhet panairi dhe për të përmbushur të gjitha nevojat dhe qëllimet për të cilin është ndërtuar kjo kishë që në kryet e erës. Dhe një pyetje të fundit, Thoma, kemi të dhëna për, ju më përmendët ikonografi në një klasit të lartë, një nivelit të lartë. Kemi të dhëna për ata që kanë punuar për ikonografin brënda në tempu? Nuk kemi të dhëna për autorët, ose për piktorët, ose ikonografin që mund të ketë pikturuar. Nuk njën, ndoshta në kohët më të më parshme ka pasur bishkrim që cilësonte për ndërtimin e kishës, ndoshta nuk e di këtë gjë, por fakti që këtu kemi të bëjmë me një ikonografi të shekullit të 14, zakonisht, deri në shekullin e 15, ikonografët qëndronin anonim dhe nuk shënonin emrin e tyre në veprat e tyre, qoftë në veprat murale, afreske, qoftë edhe në ikonat e,
e lëvizshme ose ikonat e mëdha të ikonastasit. Dhe kjo nuk ka një autor që të dihet, natyrisht piktura që gjendet në të është një art i mirëfillt i ikonografisë bizantine të periudhës paleologe, që e shohim edhe në kishat të tjera bizantine të kësaj periudhe, dhe është një stoli e cila ka zbukuruar kishën. Dhe vëren në pikturat që janë brenda në kishë, brezi ikonave të mëdha që lidhen me ngjarjet e Krishtit me temë dhjatën e re të jetës së Krishtit, domethënë me ngjarjet e jetës së Krishtit, siç është e kryqëzimi, ngjallja, po edhe medaljon të tjerë që paraqesin shenjtorë të tjerë, kemi edhe kupolën që kemi edhe Pandokratorin të pikturuar në të që ruhet edhe ajo pjesërisht, dhe që bëjnë të mundur që kjo kishë të qëndrojë me kushtet dhe me kalvarin, po e them në thonjza, që kemi kaluar ne si vend, të qëndrojë akoma në këtë gjendje relativisht shumë të mirë. Thoma, unë ju falenderoj shumë që sot edhe ju gjetët kohën, që të udhëtoni bashkë me neve në ciklin e misioneve tona, në dokumentarë tanë, në udhëtimin dhe për kishat e hershme të Shqipërisë, bashkë me stafin e Radio Sinqallja, me Antonion dhe Aleksandri. Por besoj se hodhëm dritë mbi disa ngjarje historike të cilat besoj se kanë interes jo vetëm për ne si ortodoks, por besoj për të gjithë popullin, për gjithë vendin tonë. Edhe unë u maknita nga respekti që kanë dhe banorët e zonës, ndonëse ata nuk janë të besimit ortodoks, sërisht nderimi për këtë kishë është shumë i madh edhe ndër njerëzit e kësaj zone. Kështu që edhe rrugës në takuam njerëz të cilët ishin drejtuar për të vizituar këtë kishë, të cilët sigurisht ta si që përmënda më sipër, ndonëse nuk i përkasin besimit ortodoks, sërisht kanë një nderim të veçantë për këtë kult të rëndësishëm të besimit ortodoks. Miq Radio Ngjallje, sot në këtë emision të veçantë vizituam një prej kishave të hershme të Shqipërisë, siç e përmendi dhe Thomaj, kishe shekullit të 14, pra. Gjithashtu edhe mësuam gjëra më tepër rreth familjes së Muzakajve dhe pikërisht dashuria e tyre për vendin e tyre, por edhe për fenë e tyre, për fenë e krishterë ortodokse. Miru dëgjofshim në emisionet të tjera, pra në ciklin e emisione udhëtim në për kishat e hershme të Shqipërisë.